Qëfar do, do, do vi me njerë? Ja të sëqaroj dhe Floriari një moment. Jo, që vërtetë dhe Nuk bëjmë punën, thot uh, Zoj Topu, e kanë uzurpuar dhe nuk bëjmë punën. Cilat janë ato pak najsit, dhe me thënë, e këti grupimi që ka marrë uh, si pas pretendimeve tuaja, ku polën dhe drejtimin e komunitetit të mështë marrë. Kjo ku organizat është me? bazuar në një sekt që bazuar në doktrinë. është edhe sekt, është dhe organizat. Në bazë të këti sekti, është kulti i gjylenit. Gjuleni, si, si pas tyre, më ndohët që tjetë një njeri në nivelin e profetit, apo gjusë profetit, pra është si mesia që ata i, i pritur, dhe për ta Gjuleni merë urdhra drejt për drejt nga Zotit në përmjetë ëndrave që shef me profetin e tira tira. Dhe këto... Uh... Ky është sekti i Gjulenit. Dhe këto i përcija këto... dhe të këtë muslimanët shqiptarë? Këto... Jo, nuk i përcija. Uh, uh, Jotë e të gjithë. Këto njerës që janë në kryet komunitetit musliman, për shëmull, Bujar Spahiu, mm -hmm. Yulli mund të di më mirë për shëmull, ka shkuar që në vitin 9, 1992 është stu, ka studuar në Turqi dhe atje ka qëndruar në disa që quen këto eshek e vleri në shtëpit që bëjë trushplarja dhe indoktrinimi i këtyre gyllenistve. Bashë me Yullin ka qenë paralel në klas, ka qenë edhe Skander Bruqaj në Moska Bofsha, ka qenë dhe njërës të tjerë. Pra kjo është brezi i parë i gyllenistve, që është stërvitur në Turqi. Kurse këta mëfti, 18 mëfti gjylenist që ndodhe në Shqipëri, janë mëfti që janë kandal nga medreseja Liria në Cërik, që është hapur në Moska Bofshan vitin 98. Oh. Dhe të gjithë këta janë të ati brezi, janë brezat e partë asaj medreseja, duke fillu nga Lauren Luli, Tauland Pica, këto mëftit e tjerë të, të, të jugut përgjithsisht, Mikel Hazizoli, si Baftjar Këlezi. Po thua, ka të probleme gjith... shkolla ku, ku janë shkolluar, jo, ka, kjo uh, ka qenë, uh, doktrinë gjyleniste. është gyleniste. hapur nga organizata uh. SEMA, organizat gjyleniste. Dhe këto ka qenë të, totalisht të indoktrinuar me këtë, ka qënë njerëzit besnik të kësa organizate, Ne e dim shumë mirë ata edhe ne kanë pranuar në rrethet ngushta dhe ata i shërbejnë kësaj organizate dhe kryejnë, domethënë, të gjithë atë uh, administrimin e komunitetit musliman e kryer nëpërmjet njerëzve të besuar kësaj organizate. Po çfarë rëndësie ka kjo organizat në komunitetin musliman shqiptar? A përbën kjo në një pjesë të madhe të besimtarve? Jo. Kto për hatër mund të shkojnë 5%, po për mendimin tim as 2-3% të besimtarve nuk janë. Si kanë ardhur këto? To kanë filluar në vitin, në vitet 2001-2002 ka filluar njerëzit e partë të infiltrohen në komuniteti musliman, Dorian Demetja. Pas statori. Pas mm. taj, pas vrasis së salit të tivarit, këtyre uh, u erdhen, uh, u infiltruan dhe u uh, fuqizuan në gogja shumë. Sepse salit tivarit ishe njeri uh, kyqë, për ndërprerjen e për ndalimin e influencave ishte të huaja. Ishte penges. Për, sekretari ishte sekretari për gjithë një sekretar. Një herësh me salitivarin u vrap, le temi politikisht, Ermir Gjinishi, që ishte një riu tjetër me shumë influencë, këta e vran, ati një gjitën sigur e vran, dhe të dy njerëzit dollën nga skena. Dhe u hap rruga që të dilet të, të vazhdoj të forcojët në mënyrë të vazhdushme e, e, sekti Gjulenit. Sekti këj organizata Gjulenit, Selim Muqa, djali i Selim Muqës, ka qënë, i cili është ambasador në Kanada, Ermal Muqa, ka qënë në brezin e partë të Gjulenistve që janë stërvitur në kolegjin Turk në Shqipri, në vitet 92-96. Pra Selim Muqa ka qënë njëri i afert me ta, i hapi rrugën, Pas të më mbrapa pa erdhen me radhë, genti kruja, e, betim truci, i cili më mbrapa pa për plasë dhe me ta vetë, dhe filluan dërsa në vitin 2010 e morën totalisht në në kontrol komuniteti musliman. Pra kjo është një histori e kësaj vërpërntarisë të kësaj organizate në komuniteti musliman, që nga viti 2010 e në vazhdim e kanë totalisht kontrolin e komuniteti musliman. Nuk e di që duhet të të këtheja një për përgjigje... Po jo, kemi ko për të, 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 zotrin... të qaruar,